Jemi në studio, është koha dhe momenti që të nisim komunikimin së bashku për mëngjesin e sotëm, duke bërë me dije edhe temën e ditës. Pra le të themi çështjen kryesore që do të kemi mundësi të diskutojmë, patjetër që të marrim mendime dhe opinione edhe për çështje dhe problematika të tjera. Por e kemi edhe temën edhe pyetjen në ekran, e theksova edhe pak më herët. Sipas jush, cila prej partive politike po bën fushat më bindëse deri më tani? Mund të votoni edhe në sondazh.tv si gjithmonë, pra gjithë ata që ndoshta nuk bëndët pjesë e programit nëpërmjet telefonatave dhe komunikimeve mund të votojnë edhe në sondazh.tv. Kemi paka shumë alternativat, PSPD dhe LSI, këto janë forcat kryesore politike. Një sondazh goxha i votuar deri më tani me 730 vota. 76.6% atyre që kanë votuar thonë që fushat më bindëse po bën partia socialiste, 21.4% thonë që po bën partia demokratike dhe 2.1% thonë që fushat bindëse po bën Lëvizja Socialiste për Integrim. Vjoni të votoni, bëni pjesë e programit edhe në këtë mënyrë dhe na ndiqni nëpërmjet rrjeteve sociale, pra në faqen zyrtare të Report Televizion në Facebook, atje edhe mund të komentoni. Presim telefonatën e parë për mëngjesin e sotëm. Urdhëroni përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Nuk po ju pyesim kush do të fitojë zgjedhjet më 25 prill, por thjesht në pak më shumë se një javë fushat elektorale, kush po bën fushat më bindëse? Pra le të themi nga këto ditë, nga takimet që po zhvillojnë forcat politike, mund të kenë zhvilluar takime edhe me ju pra në zonën tuaj elektorale, kush po bën fushat më bindëse? Urdhëroni. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zonja Afro, pak në telefon ose ngrije pak zërin. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, si Afro, pak në telefon, ngrije pak zërin, që të kemi mundësi që të dëgjojmë më mirë. Po tani? Okej, më thuaj, më Hello? thuaj. Po, më thuaj. Po fushat bindë se di e të andi kush po bënë. Di e kush po bënë. Po për mbi dhe të vetë. Edhe shikoni të gjitha në të gjitha vendet e të gjitha qytetet ku po shkon Partia Demokratike si e presin. Ai ka frikë të dalë se atë e marrin me gurë se nuk ka asnjë program, asnjë vizion. Nuk ka çfarë i thot popullit. Sa po mori pushtetin e prishi atë banesën e Lulbashës i pagovi populli përsëri të tërë taksat, janë bajti popullit që i banovi se i kishte me lej Lulbashën në tërtesën. E prishi sa po mori qeverinë javën e parë të qeverisë së tij. Ta shi të paguaj popullit të këti që e theti tani, të këti televizorit agon. 110.000 euro, është gjema dhe të paguaj popullit taksat. Se kë bën, këto gjëra bën kë. Kë është bërë princë, është bërë Skënderbej, që thot kë të bëj populli. Po? Edhe kë ka fërë, kë, 8 vite që bëri kë? Ta shi muajnë e fundit të thot të ke Tirana dhe gjithë Shqipria u 24 orë. Po këto 8 vite pëse soli ujnë kë? Prandaj që çan nuk ka asnjë vizion, nuk ka asnjë program, nuk di çfarë ti thot popullit kur del po vetëm shan Partinë Demokratike. E di çe prej ata. Ai po vjen ashtu si vetë Lulbasha e marrin me gurë të themun, me gurë marrin tër popullin. Zojm, përveç këtyre në një varfëri, në kulme e varfërisë popullit. Në përgjithësi, si po të duket fushata deri më tani? Është shumë mirë, më pëlqen fushata që bën Lulbasha, më pëlqen del populli entuziast. E keni parë të gjithë në zemi figurë si dalin, të gjithë dalin, nuk i lajmëron, ai dalin vetë dalin, e presin, kur qartë e pritën, kyshëm në Pogradec e pritën. E dini shumë mirë, sa bukur po e presin. E ka kuptuar popullit tash që vetëm gënjen e mashtron këtë tash. Okej. Le të vazhdojmë këtë mashtrim me kë, vetëm të mashtrojë. S'ka sy faqe të dalin, nuk ka, s'ka çaj thosë se s'ka bëtë skremtin, çfarë i thot popullit? Edhe deli bën fushatën ashtu mbyllur me 10 veta, 20 veta, se nuk ka. E qartë. Nuk. Mirë, të falenderoj. Përshëndes për telefonatën, kemi mundësi të presim të tjera mendime dhe të tjera opinione. Cila prej forcave politike po bën fushat më bindëse? Pra kjo është pak a shumë e diskutuar. Nuk e pyesim se kush do të fitojë zgjedhjet, atë le të themi vetëm 25 prilli e vendos, por me gati diku 9 apo 10 ditë para të fushatës, kush është ajo forcë politike që pak a shumë po bind më shumë në takimet elektorale, me premtimet, me programin, me atë që thotë. Mirëmëngjesi. Mëngjes. Përshëndetje. Po, çfarë fushave po bën ai? Po mbledh sa rrogash. Afro pak në telefon, të lutem. Çfarë fushave po bën ai? Mbledh sa rrogash me vetë dhe ulirizëm. Sa ajo fushat në këtë situatë pandemie? Po? Po, është e jashtëshme, po është pandemi tani.
Apo do një herë qëpe ati, qëpe Sali Berisha dhe të ambronë dhe fushat të lulbash. Po? Da, kisha falendet. Ok, dakor, të falendroj dhe unë për telefonatën. Presim tjetër opinion, përveç fushatës elektorale që paka shumë është tendite deri në 25 prill, që unë si diskutojmë edhe për çështjet e problematika tjera, absolutisht nuk e di procesin e vaksinimit, nëse dikush ka ndonjë koment, dje nisi edhe vaksinimi i kolegëve, i gazetarëve dhe operatorëve të terrenit, sot do të nisë vaksinimi i policëve pra si kategori paka shumë të rrezikuara. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje edhe juve si gazetarëve. E saj që këtë fushatës, po? Fushatën më të mirë po e ben, e di Rama, ju e dini vetë. Se ne jemi gati të tërë të dalim, jo 100 edhe 1.000 edhe 1 milion të dalim të tërë, gati jemi. Po jo, a i po e ben si pas regullave, si pas të gjunat të desin të tërë njërëzit. Po? Të desin të tërë, si që të pa jo. Zonja nga Gabilishti, se njojma të zonjë nga Gabilishti me vjenë keqë, të atë zonjë, që i ka iku gjoja i vëllajt, po është mastru se gjenjeshtare. Ja, zonjë. Se i vëllajt nuk i ka iku asaj. Zonjë, të lutem, të mos, zonjë të lutem, të mos mërim e njëri tjetërin, të mos e akuzojmë në ekran mashtru e zvenjeshtare. Këtu jemi për të pritur mendimin e gjithë se cilit, të lutem. Jamë, më falet, unë të kamara fjera, që jamë e smu me kemp sot. Po. Ajo po tisa me kemp, nuk dhim të atje. Jo, ja, po shiko, të lutem, mos vjo të meremi, mos të vjojmë të meremi me njëri tjetrin. Ajo e didisht ka dhe e si lavirje e berit. Jo, të lutem, okej, në përmjetër e gjisë, i lutem, mund sa po jo thash, i lutem, nuk jemi këtu për të marrë me kritika apo dhe me ofendime njëri tjetrin. Çdo kush telefonon, bëhet pjesë e programit edhe shpreh mendimin e ti. Apo mendimin e saj, paka shumë e thjesht, ju lutem, nuk kemi këtu me iden nështë kush është filanja dhe kush është filanja. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Përshëndetje, Andi. Përse vjen në program të uroj një fundjavë të mbarë. Ahmeti nga Kurbini, fundjavë të kënës me uroj dhe juve. Edhe unë. Dhe sa për pyetjen, do të thoja që kandidatet këtu në Kurbin të bëjnë një fushatë suese të ndeshme nga dy kate politikës, por ama, po hasin shumë vështërsi dhe komuniteti Kurbinit sa i përket infrastrukturës, sepse do të thoja që Laçi, Mamurasi janë të trëmbidhur nga tërmeti, por është një panoram jo e hishme, duke e pa që po bënë disa investime, po që nuk janë atë sensin që vërtet komuniteti publik të i kësaj zone të kënaqet me atë qka sot shkelkëmba e çdo qytetari në këtë zonë. Po do të perifrazoja diçka tjetër që pilgrimazhin kishte në Laçi që është të martave, në Laçi vërtet është një katrajure, nga ajo që automjetet, një këmësore që nisën për vendi shetë, përballë me një atmosferë, me një infrastrukturë jo të këndshme nga shkatrimet që mbërë dhe pritët të ndërtojë diçka. Kështu që këto politikanët, këto kandidatët për deputet që shfaqin alternativët e tyre për 25 prillit këtu në Shqipëri, nuk e di se ku do të përqëndrohen ata në alternativat në programet e tyre elektorale. Edhe një diçka tjetër është, sepse në Laçë, në disa zonat e Kurbinit, po investohet nga fasadat e palateve. Rrugët jenë të dëmtuar rënd, ama rënd, sa që dhe njëzit kërkojnë, me çdo kusht të investohet të mbyllën këto të qara të mëdhaja që janë në shfaqur, dhe është një munges totale investimeve këto në Laçë. Tashme dhe komuniteti i kësaj zone është si të thuash i pavendosur nga të anoj, nga të japë botën e ti për të një jetë më të mirë. Do të thoje që investimet këtu mungon janë përqëndruar të disa palate që janë investitorë turqit
në Laç, po ama pjesë tjetër është shkatëruar. Pra është vërtet një Okej, okay. Një jetë vështirë, që mund ta them sa që edhe fshatrat për rreth kurbinit që ndëndon nga tërmeti, njerëzit orvaten në për qendrën administrative. Okay. Mirë zotit, të përshëndes, falendur telefonatën, të jemi, le të temi, sa më të përqëndruar në gjithë mendimin, do shprehim që të kemi mundësi që të lëmë hapësirë dhe personave tjerë që duan të flasin bëjnë pjesë e programit. Vijoni, të votoni në sondazh.tv, ju pyesim pra gjatë ditës sotme, cila prej forcave politike po bën fushat më bindëse deri më tani, pra në ditët e para, 8-9 ditët e para të fushatës, edhe për këtë pyetje mund votoni në sondazh.tv. Herë pas here, siç do bëjmë në këto momente, shohim rezultatin e sondazhit. Një sondazh që le të themi është votuar nga 744 persona deri më tani, 76.6% thonë që Partia Socialiste po bën fushat më bindëse deri më tani, 21.4% thonë që fushat bindëse po bën Partia Demokratike dhe 2% thonë që fushat bindëse po bën Lëvizja Socialiste për Integrim. Presim telefonatën e radhës në studio, na ndiqni edhe nëpërmjet rrjeteve sociale, pra nëse nuk keni mundësi ta ndiqni nëpërmjet ekranit televizorit, në rrjetet sociale nëpërmjet smartphone-it, gjithmonë faqja zyrtare Report Televizion në Facebook e ndjekni soi sikur të kishit ndezur televizorin në shtëpinë tuaj. Përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Do e bëjmë emisionin. Faleminderit për telefonatën, të uroj një fundjavë të mbar. Faleminderit, folim nga qyteti Durrës. Nga Durrësi? Po, po dëgjoj këta parafolësit. Kënaqësi, më thuaj, po. Po dëgjoj këta parafolësit. Edhe, si, folim për kryeministin. Kryeministi, ai që punon, këj popli jo, këj popli qëta, nuk e lenë të bëjt punën. Po? A më dëgjoj nani? Po, nuk lë populli kryeministin të bëjt punën, po si? Si nuk e lenë, ata duhen dhe që së punon. Edhe thonë pasaj, dalin ka bo fushat pas, mire, thonë Lulbasha. Për Lulbasha në kemi pasne. E kemi ka qenë ministrë, e ka qenë ministrë jashtë me ministrë. Qa e boni Lulbasha? Po? Apo dhele të mashtoj njëzit të shirë ati në për fushata. Zotrim? Jo të bëj, ta thot të bëj, ta të bëj pensione, të rrisë rogat, ku do t'i marrë kështë rrisë, pëse rrisë rogat ku ishte dikur. Zotrim, e ke një mendim një opinion për procesin e vaksinimit, nuk e di si pasur si po ecën, apo nëse më përshur është diqka? Da, këtë dhejt, ati këtë dhejt. Vaksinimi, brava që kjo ministit. O, tu, po vaksinat e gjitha, gjanat e... Mje po, të lajnë. O, popull që di që më kjo, popull e jonë. Më fali, nuk përfese popullin, po... E gjoj të më të lëzat për ditë, e gjoj këtë dhe njëki me shanin tanë. Vashdimisht. Le, punën, aje që po punën. Shka bëhë, që shka bëhë e dirama? Okej. I la rrugë nga kombit, a Luzin Basha la rrugë nga kombit, e përmëdoj e dirama. 320 milion sa është një futin gjepaj, ka qoj, rrugës kombit. Okej. Dakord, zotrit, dakord, falenderojt, përshëndes për telefonatën. Të uroj një javë të mbarë, një fundjavë të mbarë, edhe pse modin do shte nuk du tjetë shumë në favor të qytetarëve, por e gjithë kjo javë, për paka shumë bajti një mod të mirë që besojnë pjesë e madhe e kanë shijuar pas ditëve shumë të ftohta. Përshëndetje, mirëmëngjesi, cila prej forcave politike do bën fushat më bindëse sipas jush, cili është komenti për fushatën elektorale deri më tani? Urdhëroni? Urdhëroni, përshëndetje? Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes, të dëgjoj shumë mirë, nga na telefonon? Nga Vaudenzi, Shkodra. Nga Shkodra, po, kënaqësi. Më thuaj, ju dëgjoj shumë mirë. Po. Tashi, ku dëgjon sa kohë më letë me fol? Jo, më thuaj tani. Më thuaj, të dëgjoj me kënaqësi. Tashi unë po ndjeku jo shumë me vëmendje, po gjithsesi si mbaj disa gjëra kurioze. Po, më thuaj. Po. Ki populli, ku i beson? A i beson veti, apo atë njerëzit që gënjen,
si rejna, si shme thënë ti. Po? Kuj beso ki popu, thëmë? A mundë me ditë për jush? Ato si rejnë, apo ato si kalëzojnë drejtë? Okej, tani unë, okej, ti po më kërkon, do më pyet mua, që të të them unë se kush, kujt i besojnë 3.6 milion shqiptarë. Por, me që më dhatë ato alternativa shumë e thjeshtë, unë për vete i besoj ati që nuk gënjen, jo ati që gënjen, por pastaj hajde ta mësojmë, hajde ta marim vesh se kush gënjen dhe kush nuk gënjen. Një, ki populli, mu nuk duket aq budalla sa mendojnë të. Jo, së është budalla populli, kush e tha? Jo, jo, unë pa tha mund, që shkojnë si delet më shanë, kja punë, sa të bëhanë turbet ati, ati bashkë, ku i ka gjithë të njëzë, ku i shkojnë të njëzë, sa tanë besojnë të bashkë, qa be besu të bashkë, më, qa be besu të Berisha, qa be besu të Meta, më, a e njëzë, a se njëzë, po mirë më hiqë e të gjithë, a më në shmihë e të gjithë e ven një tri, e ta përvoj me nëtë se bëllë metën me prëvë. Sa me fatë të shikë? E ke një opinion për këtë procesin e vaksinimit, si ka ecur, si kanë qenë ritmet, si pas jush, e tjere tjere? Unë jem afër të vetë, nuk kam bëhala, jem shatë. Po, e ke bërë vaksinën? Unë më duket mirë se pa ecën, më duket mirë. Tashti, se shfarë thot Berisha, ati hangërt goja mjaqë. Jo, okej, mirë. Goja mjaqë thamërt. Dakor, po mirë tani të mos meremi me këto letemi. Po, mos të bafta. Po, po të kuptova. Okej. Mirë, të përshëndes, të falenderoj për telefonatën, pavarësisht se, ju lutem, jemi shumë korrekt me komunikimin së bashku me njëri tjetrin, të rregojmë edhe respekt ndaj njëri tjetrit, edhe ndaj personave publik, zyrtar apo edhe ish zyrtar. Mund shprejmë gjithë pak në esin tonë, por jo duke përdorur, le temi, fjalë apo edhe epitete që paka shumë nuk janë në etikën apo edhe në fjallorin tonë të përditshëm. Për shëndetje, mirëmëngjesi, marim një tjetër telefonat, cila prej partive politike bëmë fushat më bindëse, ndoshta këtu mund tjetë diskutimi që ka qytetarë që e ka ndarë mëndjen për këtë do të votojnë e nuk ndikojnë fare nga fushata, gjithsesi, ne kjo është e që diskutojmë, mund të diskutojmë edhe më gjersisht. Rallë ndo një gjë në fushat besohet, prap me tifozlë, këtu do të votohet, shkruan të poeti Arben Duka, dhe qka shumë interesante. Mirë më njësi. Përshëndetje. Përshëndetje. Po, varet më në ideologia që ka se cili. Po, dakor. Përshëmë Lulë Basha, po se Partinë Demokratike mund, këta të majtët mund të shpanë dhe armikë, sepse u lidhë me Amerikën, me imperialistë Amerikanë, në futi në NATO, në bëri me flotën e 6 Amerikanë, që vinden me zhe atërë, në dalim në zborë neve, kuptonë? Në ishin i breshër të masë, bëjmë zborë se vinden flotën e 6 Amerikanë. Ku e se di Rama për shumëll, më kuptonë, vajti në Shkodër, parullat dhe ure Baçalëku nuk është më. Kupton se kërë një parullë me qëshyre atje, edhe u ndoni gjisht një popullit aji. Po? Në kupton me nëse që bëri, Shkodra në din mirat parullë, nuk ka më parullë atje, atë njësë kulturuar, atë e thonë me shaka, po gjishtin mos janë djetë popullit aji. Po? Në kupton, e gjishtin një atë, si që ndori, ti gjerë vëndin. Po? E di Rama. Partia Demokratika ka bërë punë. Dhe buk të hajsh, do bërë shërime. Ta një kryt shfarë nga premton. Më kupton? Shfarë e për në vetë ideologi? Zëtrin. Do hamë barë dhe armiku nuk e shtërim dorën. Zëtrin. Dersën dhe bënë punë, qa punë e bënë? Punën e bënë punëtorë dhe bënë fondacionin që ka me lekët, dhe për tërmetin. Për vaksinat, është kuje dhe dhe gjunati dhe shgoje, ka më dhe kuje nuk se të reja, Leona, me fëmine pa, nuk proftase, nuk arin të amarin duar. Qina është vaksina? Ku është vaksina? Ku është vaksina? Zëtrin. Vaksinon 5 pleqë. Masivistot, a janë, tani ku të vete unë të bëjë? Po, qëfar moshe jeni, a i keni bërë vaksinën? Po, qëfar vaksinë do bëjë ula tani, ku shani, unë s'jam asë 60 vjeqë. Unë jam në forë të punë e tani. Po, shumë mirë, po, a vash do të vi radha për të bërë vaksinën, besoj, do është të do në vitë gjithve.
Po këta forcat e punës kur që vjen ndërtim në fasoneri kur bëjnë këta? Po pra, kur vaksinohen. Po të kuptoj shumë drejt. Për fasonerit është thënë që do të nis vaksinimi. Dhe pastaj do të ulet mosha. Po, na ndanë detitori thon. Edhe në konfuzin afër kemi, po zemi dot. Po. Nuk mire me propagande me gënjeshtra. Më kupton tani? Okej. Na mori lek atyre, 2 milion lek unë isha emigrant. Ka paguar për drita 2 milion lek. Tjetri vari veten. Më kupton? Elektricistët do mbytën aty. Sepse nuk ka urë në lumë, për shembull. Okej. Asgjë s'ka bërë, nuk ka bërë asgjë. Të flas me fakte, jo me propagandë. Harojnë propagandën e flotës gjashtë amerikane. Ka ju, ka ngordur ajo. E batalionit që na vinë ata diversantët, njerëzit tanë atëherë. Ka ikur ajo propagandë, nuk të ha më as greku, se greku na duket si fytyr tjetër me sigurisht me kundragaz. E do hande. Njerëz janë gjithë bota. Nuk ta njerit, vetëm punë, punë lidhet me gjithë botën. Të mos na bjen në Bangladesh këtu të vër festën e bardhë, këtu e të thotë si Okej, mirë, të kuptohet. Falenderoj telefonatën që të presim tjetër mendim, tjetër opinion. Vionit votoni në sondazh.tv për temën e ditës sotme. Her pasëri ju rikthejmë vëmendje edhe votimi në sondazh.tv apo edhe rezultatin pra që kemi deri më tani sa i përket votave që janë në sondazh.tv. Theksoj edhe një tjetër, mendimet që janë në studio janë mendime të shprehura në studio. Kush do të bëhet pjesë e sondazhit, mund votoj në sondazh.tv. Klikon sondazh.tv dhe aty hedh votën apo mendimin tuaj. Pra ju pyetim, cila prej forcave politike po bën fushat më bindëse deri më tani, nuk e di me premtimet apo me ato që deklaron edhe premton në fushat, në 771 vota, Partia Socialiste thon 77%, gati tek 21% që thonë që Partia Demokratike po bën fushat më bindëse dhe 2.1% thonë që fushat bindëse po bën Lëvizja Socialiste për integrim. Okej, morëm këto tre forcat politike, sepse mund të ishte edhe një alternativë që dikush mendon që ndoshta s'po bën asnjëra fushat bindëse. Presim telefonatën e radhës në studio, vijojmë në tjetër komunikim, na ndihni edhe nëpërmjet rrjeteve sociale. Mirëmëngjes, përshëndetje. Urdhëroni, përshëndetje. Tashi që fushata neve nuk e shohim, jam se ne jemi në për fushata apo ku banojmë. Po në për mediat, në për jetë jush. Po, edhe në për mjetë medjave mund të kryosh një përshtypje, po. E, mediat. Po të shkosh, mediat duke të akush bën fushatën. Po pëse, si se ullë pak zërin e televizorit, lutem. Ullë pak zërin e televizorit që të kemë si të komunikojnë më mirë. Po, e ulla. Më mirë bërë, më thuaj. E, duke do më hënë. E, që nga... Këto media që thoni ju, në lejshë që nga infektuar ajo Mark Marku. Po, edhe vetë e bëri me dje, po. Gjero Kasra, po një tjetër, të shi këta që bëjnë propagandë, që bëjnë për nuk e bëjnë kotë, se bazojnë e këta komisioni shëndësisi që kanë venë, këta po. Se zbatojnë, detyrimisht të shtojnë ato infektuarit. Po. Edhe për mendimin tim, Dirama e ka më në rregull këtë, i përmbaj domethënë aty rregullave. Kurse Partia Demokratike është shumë fare. Për këtë punë. Edhe është në dëm të popullit që u them unë. E ke një opinion për procesin? Edhe tjetra do të them një për atë që doli ajo nuk jam me atë për ofendim. Ajo zonja Ana Koça, se edhe unë këtë. Jo, të lutem, të mos merremi me njëri tjetrin. Nuk them, po mund që njëherë dy këto në këtë zonën tonë, mund qënë, kështu si që mund qënë quna për parë. Edhe ja bënd të aju... Po? Më gjonë? Po, ju gjëj. Ja bënd të aju, unë banë për poshë, aju banë për sipra. Aju banë për sipra, unë banë për poshë. Edhe partia dhe unë artike, a shumë po delë gjithmonë më ti, banë për poshë. Okej. Okay. Këto kote fundit, me shalë. Ka fituar një ere vetëm në 90-ën, kur të tërë kemi votuar për të donin një ndryshim. Okej, mirë, të falenderoj për telefonatën, përshëndes të urojmë fundjavë të mbarë. Kemi edhe komente në rrjetet sociale, pra, nuk ju them kotë që në ndishtëni edhe në përmjet rrjeteve sociale, sepse mund të komentoni në live streamin e programit edhe komente tuaja një pjesë për tyre i lezojmë edhe në studio. Për temën e ditës për shëmbull, e satë ka se shkruan Partia Socialiste bën fushat më të mirë, thot, qete dhe jo rëmuj. Xhemin Aziri shkruan PD-ja bën fushat më mirë, thot Frank Qesku shkruan Partia Demokratike, Maksim Ropi thot Partia Socialiste, Saimo Bendoj thot Partia Socialiste, Leko Lezi thot PD, thot është e pa diskutueshme. Mirë mëngjesi.
Urdhëroni përshëndetje. Përshëndes. E mirë se vjen në program. Të mbar. Edhe unë të uroj një dëngjë. Më thuaj, më thuaj. Tema që ke sot është një temë edhe serioze, edhe me realitet. Po. Tani, a i sondajja të thotë për kush bërë në fushat më të mirë. Po, më të mirë, më bindë se... 77% dhe tani Partia Socialiste. Edhe kështu që me radha të dy tjera të janë tyra për fundit, tani, me sa e ndjeku në ditë për ditë, edhe ti po e po e gjamë nuk bëtë fjallë, edhe populli gjithë, me këtë sondajë dhe aty, në ata që kanë votuar, do të që Partia Socialiste do të marri më shumë se 100 deputet, kur të biko a për të votuar. Po unë po e ulli që i këtëm 60%, jo 77%, dhe prapë i 44%. Po bëtë fushat në Sija, e shmërsullu totalisht edhe presidenti, dhe dijet e gazeta ko a jonë presidenti dhe të thoshte se në datën 26 prill, unë do fush në burg Dvoranin. A që fuqishëm kja nga ky, po erdi në pushtet rezik duar të nëjë presa të e do vjetë dhote, po do fush e Dvoranin burkaj. Se e kishte gazeta ko a jonë, nuk flasë unë, që a kam pa flasë. Po, po. Po da ja bën një fushat, mbledh, mund i marrë edhe me vete nga vete, po mbledh. Unë duket populli si kur ai paska elektorat të madh. Pa maska. Pa maska. Dhe kështu që, dhe të bëj fushat, po ti pak ti mbajt në distancë, mbledh 20-30 veta, jo të mbledh me 100 ose me mira, dhe pa maska është një fushat kundra, në kundështi me pozitën, se pozita të ndryshë, ai bën ndryshë, bëhet thirrje për mos grumulluar me njerëz edhe pa maska, ku diun, është kjo bëhet një politikë me të kundështuar të kundështarin, politika bëhet me program. Po edhe me program, jo të tërë ato që premton ai se as ai si zbaton dot, as edhe Rama si zbaton dot, tërë ato që thot, gjallë në botë se zbatojnë ato, të zbatojnë gjysma të shtu, me kulli, po as gjysma të zbatojnë ato të realizojnë, po. Kjo është një fushat të për e fort, të për ashpër, me i thate, mund të ketë na incident të vogër, po së të le njeri të bëqë incidente që u bërë njërkoj, që i shtu dhe të shenë lartë në here, ku gjuhën me radhe me radhe. Okay. Ai Luciano Boci, në unë e disa është arrestuare, po ai qenë nga jashtë akodët, bë fushat, e zurja të biznesmeni, e rrinte një e mbante një rrinte, i more celularit, prandaj e drejtësia s'po punon akoma, drejtësia nuk, ai do është arrestuar, në tjetë, jo, edhe deputet, edhe qa tjetë, jo ai që sesha së deputet është një kandidat. Okay. Dhe kështu që e majta shqiptare, do fitoj se zmen, një fshat që duket nuk do kalohu si femineve, dhe këta mos mundojnë kotë se e ndjejnë umjen ata. E ndjejnë umjen, dhe këta e ndjejnë të luftë për vetë. Mirë zotit, përshëndes për telefonatën. Hani, në momentin që futesh për të luajtur një ndeshje, po e themi për krahasim 25 prillin me një ndeshje, edhe nëse e di që e ekipi dobët, kushdo qoftë kjo, po e marrë një krahasim edhe nga futbolli apo në çdo sport tjetër, nuk duhet të futesh në fushë inferior. Pak duhet të kesh një mentalitet që të futesh në fushë për të fituar ndeshjen. Po futesh inferior, e ke humbur ende pa nisur ndeshja, po kjo është një krahasim që ndoshta edhe nuk ka shumë lidhje. Mirëmëngjes, si përshëndetje, presim një tjetër opinion, vjoni të votoni në sondazh.tv, cila nga partitë politike po bën fushat më bindëse deri më tani, duhet me premtimet, me takimet e tjerë e tjerë. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Misionin. Sa drejsi këtu më tjerë të marrin çdo ditë çdo është mu zgjend me Dion, çu Dion jam. Po të dëgjoj shumë mirë më thoi mendimin tënd, mirë se vjen në program. Edhe për sa për këtë temë se ke, u Partia Socialiste bën një fushat tamam më në rregullave. Prandaj derisa shteti qeveria ka dhënë një urrë se mos gomollon njerëz në dobin me gjona, kjo është kjedje flagrante e përdres ose tyde që bëjnë ato. Kur themi më bindëse, kur themi më bindëse, nuk funksionon pas pasnëre. To nuk funksionon vllajdoshën as prokuria, as Spoki, as Dreqi, as Kurzon, vetëm të mbojnë sa donë vetë. Pra nej, me ditë që kanë bërë këta qytë 97, ti e dinë shumë mirë, e diri sot, tërë me dollë në përfushat, gjene i fatë me me duhet e të të në Tiran, dhe si në parat, a që ka bërë njësë, ku ka fëtyrë e me dollë atë mërë, ku ka fëtyrë me dollë të përtet mërej, ku ka fëtyrë, a që ka shi detin, a ka vjërë 250.000 euro, asë milion euro, që ka shi kontrol i lojtë i shtetit,
e tjera, e tjera, 4 vjetë me qytetit Tiranës, me dizvelevojt dhe me dojnë gjefa. Po ku kanë këtyra me dojnë të mërë, ku kanë këtyra? Kë pap, këto Shqipëri nuk vlajdoshin vetëm një bëjë thirje. Amerikës, të venë me një herë kontrol, tas gjore që janë bërë qytë 97 në dhejrim sot. Shqipëri janë ashtë shkatru një copet, na marë një përsen qësarat, 15.000 lek, të punu tonë jetën. Pa na mi pashit ta armatime, ta zhona, onë kishë marë një 15.000 lek, po 300.000 lek, 400.000 lek, pa një shteti his, pa i kanë shqit, i kanë marë për vete, edhe veli rëskon edhe herë, vidat që kanë pone për përgdes, të të dhëmë veli poj e të konsanon. Kujtë me se i duen po e ta? Onë kam punu tonë jetën se kam pashit lek, ku kam dojnë për qënë. Këta pa fillu punën halo, me 18 vjesha, 20 vjesha kanë bërë vidat margamentet. Shnatë miru poshim. Okay, mirë, të përshëndes për telefonatën, të falenderoj për mendimin që të mos bashkë në studio. Marrim një tjetër opinion edhe më pas do të shkutemi në pak reklama. Represim edhe një tjetër telefonat. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Të përshëndes edhe mirë se rikthesh në program. Po, mi se ma apë, Andi. Po, mi, ne këtu jemi tani. Kësaj për këtë temës? Po. Me mirë është pushata e Rjovelia. Se vetë e shtëpime shpina ata socialista tavolinë, ju jepe para, edhe titra, ma e që e minë mua, nga njësia nëmur 5, ma shpjene e njësia nëmur 7, me ato, fatë që bëhet të kontrata fatë, ti jeton në Korçë, jo në Tiranë. Në Korçë të jonë. Përto në Korçë kemi atë Niko Peleshin, që po delë, Po vete lagje me lagje po ndan nga 50 eurësa. Ka për thesin. Po? Pasaj, që nuk vini një time për atë për të vdekjet, për atë gavlora shaj njëqari që nuk e gjende do të bia, për tre muaj, a i fjeo në morgë. A e se drejt ka të fshirë një vdeku në morgë, pas e gjej familja? Po? E, një ka të tema do të glirë, jo përdi këte, përte, vetëm kjo, Fushata, ka dhe këtë materë fushatë e ditë të që tenë fushatë janë. E ti si janë fushatë e mirë, të kam se njërë andi. Të mos dali asë njënë për rete, të dali në televizor, vetëm njeri. Kjëtari, të dali Rama, të dali Lurbasa, të dali Monika, vetëm në ekran. Pa në vizën për qytete. Ajo është në mire ka të tëra, po këta se bëjnë asera që se duan. Se në dela i gjati, në avim për dalë shumë si kali në vrahot, në gjëzis, në vej viskarika atje dhe e që e për fushatë. Qa rrugë ka përajme që rrugë të poqarë më dysh? Qa ka përajme? Qëtërë që përjetme nga pomje, nga kynë, që ka ju në kjo, stopi e në tërë, që përjapin të ratë rrugë të prishra, që si këndo mjezit nuk vindo për mjene shkollë? Qa përben këjma? Që në darë ka me 80% të aty, e socialisia. Nuk socialisia është në linja e socialisia, re, që ga socialisit nuk janë tesin që shky. Socialista a bukë më vete, kjo është rilindja e tia, për nuk është rilindja, kjo është ringordja. Kjo që, ndojni këto tema vete për te përdi këte, jende këto tema si se fashon i herë, e që drejt kjo, që të fshie vdekja në morgë 3 muajt mos e gje familja, spitalën nuk e gje ndo tjeri. Okej. Okay. Ore, kjaj ka degnena do të amare lullbasha se zbenë. Dakor. Demokratika do fitoj, oj populli nuk e zira ju e populli del vetë. Unë i vete vete atje, se jam i pak kënaqur. Pa naj ka njerës atje. Në okay. Këti pensionë në e 2.000 leka, 2%. Okej, okay, mirë. Dakor, të falenderoj. Të përshëndes për telefonatën nga qyteti Korçës, një mik i programit, shpesh herë bëhet pjesë për duke telefonuar, duke dhe në mendimin e ti. Në 813 vota që kemi dhe në këto mëndin e kram, mbi 77% thonë që po bën partia socialiste, 20% thonë që po bën partia demokratike, edhe tek 2% që thonë që po bën lëvizje socialiste për integrim. Nuk është një sondazh edhe ledhemi me efekt për kuptuar se kush do të fitoj, apo jo është thjesht për këto ditë e para të fushatës. Marrim një tjetër telefonat dhe opinion në studio, vjonit bëjë një pjesë e programi, duke telefonuar, duke në ndjekur edhe në përmjet rrjeteve sociale. Mirë mëngjesi, për shëndetje. Urdëroni, për shëndetje. Për shëndetje, nga Fjeri u flasin. Po, nga Fjeri Knesi, po afro pak në telefon, ose ngrije pak zërin. Po. Më thuaj, zëdre, jemi. Për shëndetje, zëtë. Programin më të mirë edhe atë për bënë partia socialiste më të qetë
Po, po pse mendon kështu? Po mendoj se kudo ka zbatim të rregullave, të ligjeve dhe të gjitha udhëzimeve që jepet për të luftuar virusin edhe këtë kolerë të re. Tjetër, kam këto mendime, flasi njerëzit nga të dy anët, nga krau i majtë dhe nga i djathtë. Po, po. Tani këta flasin me objektivitet apo flasin të një arshëm. Këte kam interes nga e djatha e do flasë për të djatën, apo me të majtën. Neven, unë jam me të majtën, sepse, jo sepse ajo nuk ka abuzime, po eshe keqa me vogël. E majta, po e zemë se akuzohet për shpërdorime për qita, por nuk akuzohet për vrasje, për vjedhje, për shqitjen e detit, të be pasurje popullit. Po? Tani, me keqe, me keqa me vogël e shkjo, prandaj e japim, veç këtyre interesimit që po behen për luftën kundër kësen kolere, për ndërtimet nga dëmet e tërmetit, nga të gjitha këto, nuk ishe fokë i popull, po të shikoje kër erdi Edi Rama në bashkinë e Tiranës, ti ishe në atë ko Tirana, kër edhe lulli si e gjeti edhe si e la, tani flasim realitetin, okay. Ka partit tjetër që ta marri këtë punë, kësu do e japim këse janë, që i bje tani që ata na vodën 8 vjetë, tani ja pastruar ata edhe do vindë ta marri pushtetin. Okej, okay, mirë. Të më thani bje që në batë 4 vjetë ose 5 vjetësh të vëmë këta prapë të hajndut. Okej, okay, mirë zëtri, dakord. Dakord, të falenderoj të përshëndes për telefonatën që të kemi mundësi të marrim të tjera mendime dhe opinione pa tjetër, nga ta që duan të bëjmë pjesë e programit edhe që telefonojnë në numërin që keni në ekran. Përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Uleni pak zërin televizorit, ju lutem. Po, ju lutem. Mirëmëngjesi, Andi. Mirëmëngjes. Por, du të njësëm nga një anë fushatët politike, ashtë anë rinë për popullin. Po, ta 40 vjetë, këj popull, si sungin me politiken, se vetëm në mashtrime gjëmë, ma e të djallë, zma tja se ka zdojnë pensionet, ka zdojnë socialet, ka zdojnë prona që janë të vanë, ka zdojnë rinia që ikse s'ka që a banë se kur se ka vanë prone në tjatit të gjyshit, që ka me bëhiri u këtu me, ikë sigurisht. Pra janë shumë procese që i lidhin këta, nuk ka puna vetëm të vaksina, për vaksinën mirë bo ka punu, po, njërëzit dun me jetu, dun me hangër, dun pun, dun sociale, dun, këta nuk janë për asë një gjamë më të vogët, pra ka fanë të meshme dikur vjetëri, të marrin që e për dronë, të meshme në që e në qytet. Unë mund thëmë për edina punëtore, pra është me që për dronë. Pra një shë shkën kjo punë. Lulli, ala nuk është provu si kërë minister, po si që ka kënë minister në për do vene, për po që të zezë ka kënë. Të kapin për Burgosën, të kapin për shumë probleme që ka Shqipnia. Pra, a shumë fatkesi e madhe këto, në Shqiptarë kena shku një atë gjenje që ne pja një Shqiptarit një bukën dorë, edhe 500 lek shko pi kafen, për 24 ore ke mirë me ta. Nuk din qa flet, asë qa ban, asë ka familje, asë qëfar halit ka. Pra, ka ra mush edhe Amerika me ne, Evropa me ne, që nësë po din gjonë. E mira do ishte t'i vend gishin koks, gjdo shqiptarët mos shyrin partit politike, për kush është i mirë, që djesë i mirë le t'jeni majtë, le t'jeni djallë partive politike vizë, atëne që nuk kanë punu vetën deputet që t'zgjidhen 120 deputet të menqëm që t'a qojnë për parën këtë Shqipëmi, se nërsh nuk ecët, urime. Okej, okay, të falenderojt përshëndes për telefonatën, të uroj një fundjavë të mbarë. Marim një tjetër opinion në këto momente në studio. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se vjen, javë mirë, beso ju në Vlorë keni shijuar më shumë me detin atë pranë. Ti them shiku Martini, s'vire ka Martini, po ti them shiku, tha një fjala i gjati,
e borën, si e borën këta të djathët tha dhe si e larë, më thuaj, e borën më mirë dhe e larë më keqë, apo e borën më keqë dhe e larë më mirë. Po? Edhe është e dukshme ajo, Andi. Këtë dhe dhe dhe, Andi, pas një gazetë u për këtë mora, qështë ajo gazeta sot, me gjithë më dhe është agenda i e lezove gazetë sot? Jo, nuk e di, së të mërë dhe mërë dhe kështë. Me gjithë më dhe është agenda i u dhe Po? Edhe për 2 prillin, edhe për të gjitha. E kishtë e gazeta sot, do t'a lezosh, sot t'a t'ja, ja për shpopullin edhe. Po? Se agjera madhore, ku shë nga këta që duen t'a marri. Për sani, unë thoshe agjeni u të bës, thosh, Spatak Braua i Muarem Gjafa, kishtë i shkrive. Po? E po është e vërtet, a shumë pasaj, është fole arzash ajo pasaj, po është e vërtet, nuk e di, gazetës, nuk e di, adi. Dërsa për fushatën andi, dhjet ajo duke të andi retje thua të vërë të pjoti e këshu që të argasmosh ne ose disa tjerë, ku në shtarë. Shikua fushatën aji varkë-varku me korona dhe dhe në fushatë moradi. Qfarë të thua shatëre, ku një? Jo, po, kush po bën... Ame, këtu nuk është për të mbledhur, ame, këtu nuk është për të mbledhur njerëzit të të mbure, shatëre. Jo, dakord, po kush është edhe më bindës, me programin, me ato shpremtojnë e tjere, edhe në këtë kuptim, jo? Adi, shiko, me programin, unë eci me punën, pa me premtimet e me programe, a marë, adi, mos në i zënë në gojë, unë eci me punën me fakte, adi. Unë di që për 30 vjetë këj gjati i zuhuri dorë në Vlorë, është kjo është e vërteta. Dhe le të dali një sot që kanë bërë për Vlorë. Këtu e 30 vjetë. Ere, unë kështu shikoj. Së kam parë Tiranën, shikoj Tiranën, se është kërë qytetë që atje dhe mi gjithë borë. E kuptonë, pasaj shikojmë edhe këto tjera si që flasin tjerët, da pak i shikojmë. Unë kështu e eci, ani, unë eci me punëm që kanë bërë. Pa për të vjedhur do vjedhin o do vjedhin gjithë, po sa është doza e të vjedhurit. Kjo është dushimi, sa hedhin këto parat tonë, a taksat atime, si i përdorin, si i hedhin. Ndërsa në këtë rast për shumë, japë merit për që këj menagjoj shumë mirë pandemin dhe tërmetin. Kaq, kjo është e vërtet dhe është një tukse. Diferenza është kush do vjedhin pak, asë të gjithë do vjedhin. Pa, ne kemi thënë, kush është e keqja me vogël adhi. Mirë, të përshëndes për telefonatën, edhe unë të uroj një ditë dhe një fundjavë të mbarë. Ishëm i telefonatë pra nga qyteti Vlorës, një person që është mik i programit, herë pasere, bëhet pjesë për të në dhe në mendimit e ti për temat e ndryshme që ne të rejtojmë. Mirë më gjësi, marim një tjetër komunikim, një tjetër telefonat, minutët që kemi në dispozicion për të biseduar së bashku si shdo ditë. Urdhëroni. Ja, përshëndes në Malakasa. Po, kënajsi, mirë se vjenë në program, të gjyë shumë mirë. Po, ule pak zërin e televizorit, lutëm. Ja, do da ule qikë, do da ule. Ja, ule pak zërin e televizorit. Dhe jo, ne e ule, e ule. Po, po. E ule, unë. Ja, ne jemi në pragun e eksajta që i votimeve, po afrojnë. Po, edhe pandemija... Këtu në Malakasa ka shkuar mirë. Ja unë si pensionist, jam 7 vjetë, e bëra me gjithë grua votimi. Ata... Vaksinën. Vaksinën. Të kanë gjelur mundja të këvotimi. O, nuk kam përfituar na që demokracia drejtë nuk kam përfituar. Fare. Bile marri 120.000 lekë të sionë edhe, 10.000 lekë më shtojnë të ashti. Po, të fesit të drejtën, Edi Rama ka punuar më shumë se Sali Berisha. Janit dhe Miras, pse Sali Berisha ja jep kompleksin Dinamo, Partizani Kujdeshi ja jep Lendrit, ja jep Djalit, ja jep Qubëstia. Po Lulbasha se mbrëntim e dhe Lulbasha dhët, do bëjmë këte dhe do bëjmë këte dhe të rëzojmë këte dhët, se ne dhët do da bëjmë brekullisët. Po? Po, sa më jebë mua, sa më rritë mua pensioni Lulë Bajza Mesa. Edhe ku do t'i gjejnë e këta i? Ku do t'i gjejnë e i parat? E qartë. Sa më rritë mua pensioni se pensioni u bë 2.7%. Po, 2.7%. 2.7% u bë pensioni, do më dhenë, në qo se a i gjenjen
që thotë unë dhja 5% Shqipëria bje në gërmin. Po, Partitë Demokratike ka premtuar që 5% minimumi 5% dikullë është do vitë në Mosgaboj. Pasaj, në Berati, mbledh njës në Lushja, o burra shko në fje, se këshu bërde. Unë kam një një që po bledhe në maqina, o burra të vend 300 veda, 400 veda të apresë Lush Basha, Lush Basha, Lush Basha, a shu bërde. Okej, okej. Mirë, të falenderoj zotëri, të falenderoj telefonatën nga Mallakastra, më vjen mirë që përveç diskutimit për zgjedhjet së bashku edhe me zonjën tuaj, pra me bashkëshortë e jeni vaksinuar, absolutisht kjo është gjë e mirë në situatën e pandemisë që po kalojmë. Shojmë pak rezultatin e sondazhit deri më tani dhe më pas do të marrim një tjetër telefonatë dhe një tjetër komunikim. Herë pas here shojmë pra mënyrën se si është votuar për temën e ditës që ne trajtojmë dhe lançojmë çdo ditë, cila prej partive politike po bën fushat më bindëse, pra le të themi fushata e kujt ju bind më shumë, edhe në mënyrën e të shprehurit të premtimeve etj etj, kush është pra pak a shumë edhe më besueshme. 832 vota e ndërtojnë në sondazh, 77.8% thonë që Partia Socialiste po bën fushat më bindëse, 20.3% thonë që po e bën Partia Demokratike edhe tek 2% që thonë LSI-a. Marrim një tjetër opinionin, pas do të zhvendosemi pak me qarkullimin e automjeteve për të parë se çfarë situatë kemi në kryeqytet. E presim një tjetër komunikim në studio. Mirëmëngjesi. Përshëndetje. Mirëmëngjesi, uleni pak zërin e televizorit, ju lutem. Përshëndetje. Përshëndetje zonj. Përshëndetje. Po ule pak zërin e televizorit. E kam ulur. Më thuaj. Fushata po bëhet shumë e drejt nga Partia Socialiste. Dhe Edi Rama, zoti Edi Rama, s'ka nevoj me danë fushat fare, se ka fakte, ka objekte, ka flet puna bince e ti që ka bërder tani. Na kam bërë gjyshërit nëna të gjitha vaksinat. Kjo s'ka ndodhë akoma në asë një vënd të Balkanit, nuk flasi për Europën, e se se masim hapin në Europën. Po? E para, ne po shofim qytetrim, ne po shofim policin, ne po shofim spitalet, ne po shofim dërtimet e shpijave, të banesave. Akoma në Itali vazhdojnë tërmeti që karon në Itali banorët, familjarët janë akoma pa shpija. Dhe tjetra, që Lul Basha del në fushat dhe thot do më shifni mua kryeministër. Me çfarë na bindën në Luli? Na bindë se kemi parë në tre erë kryetar bashkije, tre erë në për ministri të ndryshme. Dhe tjetrën që do me gënyu dhe popullin, se ata nuk duhet, ai nuk duhet dali bëjmë fushat gënjeshtra. Që thoni, unë ju futa në NATO, unë ju afa vizat. NATO, këto janë gjëra strategjike që nuk e pyet njëri as Lulin, as Saliun, të janë gjëra strategjike. NATO erdi këtu, me ushtri, ku kishim ushtri neve? Me kohën e Sali Berishës. Sali Berisha 97 në api armat, magazinat. Edhe sot e kësaj dite, populli duhet i verë gishtin kokës. Akoma njerëzit i ka me nëna, ti ka vesh me dzeza Sali Berisha. Akoma gjithë të armatime të 97-ës janë. Okay. Sot në zbëni vakcinat. A ka mjek edhe mjek tu është turp. Dritan, Tritan Sheu. Tritan Sheu le qofi ato konviktet e studentave italianë që i ka ke kaza Italia, edhe me qëra që i a jep. Okay. Se zdalin të regojnë pronat, po kujtja japin vokshit që ka 4 tete hidrocentrale. Shkoni o popull shifni vilat e këtyre ke gjiri lalzit. Flamu noka e tjetërës me ratë. Ok, edhe mirë zonjë. Popullin me këto fuk... Dakor, të falenderoj, përshëndes për telefonatën. Në këto mende do të zhvendosim dhe të shojmë pak shkurimisht, duke edhe një vështrim qarkullimin automjeteve në kryeqytet. Prap, kemi pasur situata të vështira, gjithë thuajse gjithë ditëjavës, kryesisht anë të parë mëngjesit, tek zona e sheshit Qiponja, po ashtu. Zhvendosim pak me pamje drejt për drejta për të parë se çfarë situata kemi momentalisht. Jemi ditë shtunë edhe pa tjetër që përresim të ketë ndonjë ndryshim, që të mos ketë një situatë problematike, por do të shojmë pak edhe me detaje se çfarë situatë kemi në disa prej segmenteve kryesore. Këtu jemi tek zona e rrugës së Kavajës, shohim pra qarkullimin e automjeteve, ka automjete në lëvizje qytetar po ashtu, por pak të në këto pamje duket
një situatë goxhan pozitive se situata që është gjatë ditëve të javës. Pra pak a shumë një territor, një terren i mbetur bosh momentalisht do të thotë që nuk është se ka shumë qarkullim, mund të lëvizet shumë lirshëm tek rruga e Kavajës. Kalojmë në një tjetër segment, do të zhvendosemi në një tjetër segment përveç zonës së rrugës së Kavajës. Ditën e ndjeshme për shembull kishte shumë problematik zona e pallatit me Shigjeta, po edhe segmenti rrugës Kavajës. Kalojmë në një tjetër zonë, do të shohim pak çfarë situatë kemi tek Don Bosco. Edhe tek Don Bosco kemi një zonë shumë të lirë, shumë bosh në fakt, krahasuar me ditën e javës. Ditën e javës ku bëhet me vërtet një lëmsh i madh me qarkullimin e automjeteve që vijnë edhe nga rruga Mine Peza, edhe nga zona Don Boscos, lëvizjet në Naz. Po, kemi terren të pastër edhe tek Don Bosco. Një situatë pozitive për qarkullimin e automjeteve, do të thotë që edhe lëvizja në Naz pak a shumë mund të ketë këtë trend. Pra, shumë pak qarkullim pas ka mëngjesin e sotëm. Shumë shkurtimisht, në pak sekonda edhe në një tjetër kryqëzim në këtë hapësirë që kemi në dispozicion sa i përket qarkullimit të automjeteve me shumë interes, pse theksoj që kemi pasur trafik thuajse gjithë javën. Zona e ish stacionit trenit, edhe këtu bëhet shpeshherë problematik sepse mjetet vijnë nga disa drejtime të ndryshme, pak a shumë duke ndjekur edhe trendin e lëvizjeve tek zona Don Bosco ose edhe zona e ish stacionit trenit. Nuk është se ka ndonjë problematik të madhe pra mëngjesin e sotëm. Mund të themi që në këto segmentet kryesore që janë shpeshherë problematike, qarkullohet lirshëm. Automjete në lëvizje patjetër që ka, se të mos kishte do të ishte e pamundur, por nuk ka as pak trafik. Të shfrytëzoj minutat që kemi në dispozicion, duke të bërë me dije dhe sondazhin për temën e ditës sotme, për të cilën kemi marrë mendime dhe opinione deri më tani, do ta bëjmë edhe pak më vonë. Por shojmë pak mënyrën se si është votuar në sondazh.tv. Ne kemi pyetur cila prej forceve politike sipas jush po bën fushat më bindëse deri më tani. Në 867 vota, rreth 78% thonë që Partia Socialiste po bën fushat më bindëse, tek 20% që thonë Partia Demokratike dhe gati 2% thonë LSI. Presim telefonatën e radhës. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Marrim një tjetër komunikim në studio. Urdhëroni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes edhe nga ana ime, të dy shumë mirë. Ule pak zërin e televizorit. Mirëmëngjes. Po. Ule pak zërin e televizorit. E ulëm. Po shumë mirë, gjëja. Po mirë, përgjithësi mirë. Ju si jeni? Mirë, shëkjër zotit, mirë. Po. Fushata, ja, dhe të bëjë kërkesje. Ma thuaj. Zdo në atë shohim ato klubet e medjeve, se njëja thot e dirom atë në. Po? Se më smarësh nga njëzit të fjeshti, ja to këti të më thyrësh mua në vitë debatoj atje, se publi i di halet e veta. Po, pra pa tjetër, ja, po të jemi në telefon së bashku, këtë? Po telefonin duhet t'jem drejt për drejt atje. A, duhet t'jesh drejt për drejt, po nuk ftojmë njerëz në studio nëse. E, nuk e kam vetëm u këtë kërkese, kam shumë shqiptar këta, po. Të marrës popull thjesht edhe të flasë atje. Okej, ka një ka dy natët. Të kuptoj, unë them që populli i thjesht, qytetarët, gjithë ju bëni pjesë e këtij programi. Më thuaj mendimin të lutem. Ata analistat, ata propagandistat, ata flasin, i ka flasin për mojtë dhe i ka për djatën. Okay, me jenë të në mes. Shumë mirë, më thuaj atyre mendimin tënë me që jenë në mes. Nëse nuk do të damarësh, nuk do një damerë, gjë media, dhe vetëm tërë, jo vetëm reporti. Jo, dua t'ju marë, do t'a diskutojmë këtë problem, po më thuaj mendimin për temën e ditës, të lutem. Në si fushat elektorale, po? Fushat me kulturë, fushat mirë, po bën Partia Socialiste, jo Edi Rama, se nuk o vetëm Edi Rama. Okej, mirë, dakor, të përshëndes, sepse ishim me të vërtet në limite, sa bëjë pa në rezultatën e sondajit, por shumë shkurtimisht që kemi të redit e shojmë dhe njerë, cila prej forceve politike po bën fushat më binë se si pas jush, vjonit votoni në sondaj.tv përveç faktit dhe mënyrës se si është votuar deri më tani, pra mbi 78% thonë që Partia Socialiste po bën fushat më binë se në 875 vota. Vjonit votoni në sondaj.tv. Okej, në këto mendën e na duhet shkputemi një hapësirë publicitare, shumë të shkurëtër, vion programi Shtypi Ditës dhe ju, me njerë pas pak me titullet sort gazetave për sot për gjithë ata që kanë numër nërte partë mëgjesit. Vionit qëndroni me Report Televizion.